Pra fletë a votimi do njëse 60 ditë dhe në 75 ditë para se të fillapet procesi në Shqipëri. Po, po. Fletë a votimit dërgohet të kësjesi i cili ka shprehur vullnetin që do të votoj nga jashtë teritorit vëndit, është registruar në listën e zgjedhësve që do votojnë nga jashtë teritorit vëndit, do të dërgohet me njëherë sa po Komisioni Qëndror i Zgjedhjeve të ketë miratuar listat e kandidatëve dhe listat të jenë shtypur, të jenë prodhuar listat si të tila. Natyrisht, duke qenë se listat për votimin nga jashtë, fletë të votimit për votimin nga jashtë teritorit vëndit, nuk janë njësoj me ato të fletëve të votimit që do votohet këtu, përshkruar ka diçka që i identifikohen këto të duhet është, fletë votimin për votimin nga jashtë teritorit, përshkruar, varës e si do ta zgjidhi KQZ-ja këtë gjë, ato do pridohen të para dhe me njerë do t'i dërgohen zgjedhësve. Kështu që në qovë se neve lëvizim dhe këtë besojnë do të bëj Kuvendi i Shqipërisë, lëvizim afatet se kur duhet, afatet maksimale se kur duhet të dërgojnë kandidatet, listat me kandidat subjekte zgjedhore, problemi lehtësohet dhe s'ka pse të ndodhen përpara ngërçit. Ashtu si kurse, për mua, siç e thatë edhe ju, varet nga ajo që do të zgjedhi zgjedhësi për të ndërkuar fletë të votimit. Apo jo, post të shpejtë, apo jo. Ligji e detyron që të zgjedhë një post e cila në gjurmë. Këtë detyron ligji. Por nuk detyron, nuk të thotë pasaj që mund të jetë një post të shpejtë, apo jo. Si e tillë gjë që mund të vonoj procesin. Dhe kjo, naturisht që zgjedhja që ishtë lënë në dorë, zgjedhësit që votojnë nga jashtë teritorit të vendit nga njëra anë, dhe detyrimi që ka ai sipas asaj që ka kemi të shkruar sot lista, për të paguar shpenzimet, do të bëjë që ai të gjej atë post që të plotësoj kushin, të ketë gjurmë, por s'ka pse të jetë shpejt, sepse po të jetë shpejt do ketë edhe kosto më të lartë. Që do të thotë? Në qoftë se do duan që të kemi një proces me sa më pak pengesa për të votuar nga jashtë teritorit të vendit në ndryshimin që do t'i bëjnë kodet zgjedhore për këtë çështje që sapo që po flasim deri tash, i para fatet, të bëjnë ndryshim në kodin zgjedhor po ashtu, i cili të heqi atë detyrim që kodi i sotëm i ngarkon zgjedhësve për të paguar ata shërbimin postar për të dërguar fletën e votimit deri këtu. Ta heqin këtë nga kodi zgjedhor dhe e gjithë kostoja e votimit nga jashtë teritorit të vendit, kosta për shërbimin postar, pagesat për vendet të jenë të buxhetit, të jenë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.